Protesta masive e paralajmëruar në Beograd nisi me një akt simbolik, 15 minuta heshtje nga studentët pjesëmarrës, në kujtim të 15 jetëve të humbura nga rrëzimi i një strehe betoni në stacionin hekurudhor të Novi Sadit. Ky gest përsëritet çdo ditë në Serbi në orën 11:52, momenti i saktë i tragjedisë, si një shenjë solidariteti dhe një kërkesë fortë për drejtësi. Ngjarja ka nxitur indinjat të madhe në vend, me qytetarët që kërkojnë përgjegjësi politike dhe penale për këtë fatkeqësi. Tubimi në kryeqytetin serb erdhi pas marshimeve të organizuar në qytete të tjera si Novi Sad, Kragujevc dhe Niš, ku të rinjt kanë udhëhequr një lëvizje të madhe proteste. Mijëra student nga rajone të ndryshme të Serbisë bërritën në Beograd të premte në mbrëmje pas një rruge të gjatë të përshkruar në mënyrë simbolike për të treguar vendosmërinë e tyre. Sipas të dhënave të Ministrisë së Brendshme të Serbisë, mbi 31.000 qytetarë u mblodhen në kryeqytet për të pritur dhe mbështetur studentët protestues. Deri më tani nuk janë raportuar incidente të mëdha dhe autoritetet u kanë bërë thirrje qytetarëve që të vazhdojnë demonstratat në mënyrë paqësore. Ndërkohë, presidenti Aleksandar Vučić kishte paralajmëruar më herët për rrezikun e dhunës në protestat e së shtunës, duke deklaruar se ata duan të krijojnë dhunë dhe kjo është mënyra e vetme e tyre. Ai shtoi se ne e dim që po planifikohen trazira më 15 mars, duke u referuar protestave si një përpjekje për të nxitur një revolucion me ngjyra në vend. Pavarësisht tensioneve politike dhe paralajmërimeve të Vučićit, protestat e studentëve kanë sjellë tashmë një zhvillim të rëndësishëm, ndërheqjen e kryeministit Miloš Vukčević. Largimi i tij u pranua nga Kuvendi i Serbisë mes debateve të ashpra, ndërsa Vučić pritet të emërojë një kandidat të ri për postin e kryeministrit në ditët në vijim.